Do më thon pa kurxhosen u i do laptonë edhe ti ka mortishë. Po të vit. Sa vë diçka vëm pali. Jo që diçka po hupin tani, a vëdi. Po ju ke thon vetëm ti mort, vetë ki faj. Si kom thon. E pse s'pi thu? Ço? Kë ku më çtim i thon? I thon më në. Që të qëto shpëzorën? Syzat veç më smi u bënë, sot tjera. Që të shpëzorën qëto? Syzat të në shtrejta. Cëllët? Që të të kuqit. He, ku të bësh cikaja, cikaja. E bëjmë na, avdi kështë ta, ta, si Baba me cigën, të e mësan abedi, mësan edukan, mësan i vjesh. Po, ha. Së rëzisht. Shë, Samir. Qështë ma ke bëte mu? Po, mas mirë t'je dhe më tani. Këmë të bëte shë. Po, kështë po të mësoj me shkru, abedi, ti s'po din. Abedi. Këse dë djegi. Ma mërë në veshë. Ta po kësirë në bëjo. A të mënë me full me mëmë të ema. Ta për tyllin. Ko të zënë drejta pjo të utësh? Guj me? Da të asë. Pjo, valla, ja, po palidhje mi thonë. Pse palidhje? Së me të udhimt. Pse me të udhimt? Së me të udhimt të ishë, ato bedi, me ja përmet. Palidhje. Aja që për me i përmend shkrejbë zase si janë asë të soj? Ajo është ti të personë, njëmë ti të personë. E? Që kërëmë më më marë shkrejbë se më nuk tha me jemi. Një ja, thu. Ja, jo, le. Po? Në është aty po. A pëshe? Jebe, ama nuk është që më dhejme, ama po upin. E ta në dej ku po bin të reja. Dhe të kipa e vëllë. Në Prishtinë. Prishtinë. Jo mirë që i keni këta. Në Dragashi, kam atje. A di ku e Dragashi? Prizren, o? Prizren. A fa Prizren. Ma lakë si Prizren, o? Zdi i fëllë kërështë. E ti ze, s'kom po që më të... Me i që diqka, me i pru diqka. Cigore, me i pru. Kam cigore.